Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë së erdhët. Tani video re për gaming. Mirë së erdhët shqipe, tani episodi i ri. Para se më jap kallëzu se cilë lojë kena me luajtur sot. Besoj edhe shumë isha keni pun titull. Sot ku jam zgjuar më ngjesh, më ka thirrë YouTube janë telefon. Edhe më ka thonë ta u lan shikoj këtë foto. Kur e kam shikuar këtë foton, e kum po se shumica juve apo shumica e personave që po hinte kanali jam, më i më thon po sa çoj që po më shikojnë videot, nuk po bëjnë subscribe. Jo toaj po këtu. Ma shumë ka që s'pe bëjnë, se sa pe bëjnë. Nese, kështu që përdo më thonë, ti që i të më shiku tash, është mirë me prejkë që aty subscribe pusht, edhe më sarëni që është kje zilja këtu, me prejkë zilën, që është kje zilja këtu me prejkë. Me prejkë këtë zilën i bjenë që asë një video nuk e hupni nga unë, okej? Okay? Asë një, një vjenë me njerë mesajë në telefon. Opa! Mirë së ardhë shqipe të një video rrë për game. Mirë së ardhë shqipe të loja që quat Internet Cafe Simulator 2-shi. Oshtë kjo loja që kena lujt shumë ko më parë. Besaj para disa muajve, nuk e di sak sa mi o thonë. Mirë pa i shikani në qose shikani me shiku videon. Dhe me thonë këtu ka pos shumë përmirësime. Edhe shumë ka pos future të reja. Që i pos kanë hek disa për ty në qëtu po i kanë prunë dishka të rej. Dhe me thonë, kuma njëm konë pak me vënis, për me postu e se këtu une po bojnësha me fmi, edhe nërmal me grue atin. Pe bojnësha një grue, edhe një fëmi, nërmal, ajet, tani po jetë ke një shtatëzon. Pas taj dhe me thonë po bojnë ka fmija, edhe njërish i vogël, fmija, pas taj po rritke. Mirë po qysh po shqie të kjoj update i ri, se që kjoj është update i fundit, dhe me thonë, i fundit, dhe me thonë, e kanë postu para 4-5 ditë dhe mësga bosha. Dhe me thonë e pos kanë hek fmin ati. Interesant, edhe këtu dhe me thonë na duhet mi ambush frizin me ushqim atyre. Për me pas ma shumë tashni me ta, din me familjen tem. Mirë. Këtu mo brenda s'ko kur gjonë qa me bon. On shmire na me ik tash jasht me dal. Edhe me shku e pusht. Të kati dytë me këshyra aty mos kanë bon aj update atin. Se une nuk e di qëfar update ta ka këtu. Vesh pësha bash me juve atin. I në toj pas se fëmije në poska nek me atë gruën. Ta është këna me shku të kati dytë. Që kati dytë të është që u konë edhe një gaming internet kafe tjetër. Që une kumë prisha tonë. Po thamë mëse ka nërish tjetër kush. Mësë përdu të apet mja u prisha dhe këtyne. Oh! Oh! Në u pëska po glitch. Edhe bashkë une kur kumi. Okej, që shpëshirë qipe. Kuj ka jetë kohë. Që shpëshirë qipe dhe me thonë nuk pëska po update këtu. Adin. Pse ju pyes një tash, pse kërsiti bash tash kje? Se une, kërë kumë prishat herë, dhe me thonë u ka bo loja u ka ngrin. E si janë njësa une tash lujes, janë njësi tash mu prishatin. Edhe bash më pëskaro që kje përpara, së më po muj me hinë, së une muj për nërëshe me hinë brenda. Po, pëskaro bash kje farë machina në vend keq. I kuj ka jetë koma ati mirë. Dhe me thonë nuk jena shumë t'interesu me shikua të qako, se jenë kretë dhe me thonë e kompjuterat për toke, dhe kompjuterat, televizorat e në kretë për toke. Mas pari shqipe kom ju kalzu edhe dishka që kanë prun update të riktu. Dhe me thonë djoli jem, kur u ka rrit, unë e komenu se kom e qunë shkolla dhe në djolin dem, mirë po, djoli jem po ulke qëtu, edhe po pe shtrinke dorën adin, për mi thonë dikush pare. Dhe me thonë qaj e është si update. Ta një tjetër shka duhet me këshur qa ka. Ka dhe dishka tjetër. Dhe kyte, kyu i kompjuterave këtu zbesoj, kyu që ka prun dishka të rej. E kam qonë të në matë mirë, apo? Po e kam qonë të në matë mirë. I kena 20.000 euro. Okej, okay, on shmi shqipu në mas pare. U e nalja zonin për. Qy Donald Trumpi? U e Donald! Po e qabu! Mirë. On shmi shqipu na me shkue. Te lokali jem. Edhe mi kalzu mas pare i lokalin që shekum në req. Kanë prun dishka këtu. Dhe me thonë, një dizajn të ri. Edhe që këj person një hobo, on është një person i ri, kër në ka dhonë misione ekstra. Gjithashto ku marrua dhe mja u kalëzu se e këm edhe një psiloj arme. E në toj po. Me qëtë armen mëj mi godit për shemol ata që dëjnë me himit të une me vjetha. Dhe nuk përdu me godit policin se polici ku qonë s'pëna bon. Mirë për në qëfë se na vjen qaj person që dënë me na hojnë, ja, dhe në kon fjone për hajdutin, ja bojna me këtë sen. Dhe me thonë, kjo është meskot, kjo është sigurimi, kjo është sigurimi me armë, dhe me thonë, nuk ka diçka këtu update që tu, ta shina brenda, e kalbe vesh pak dritën,
se na po s'kanal. Jemi to e pa shqipe që kjo është gaming room i jem, atin? Nuk kom pon të shka shumë që shme thonë me regullu pale qysh, amo nuk kom është problem edhe tash mu i me regullu, sa është ku zhon problem. Këtu brenda s'ku mështi asë zhon. Jemi to e pa që ta dritat për toke, që ta LED, që ta RGB drita qëto, i kom vendos. On shumë bukur. Me shpak, pëse s'ka drita, ha? Duka me lëshu dritën, me shpak. A, ta shu lëshu drita, ha? Se spatë, okej. Okay. Dhe me thonë këtu naltë, mi kalëzu drejtën. Dërën zemë, mërë kur gjonë s'kom po këtu naltë. Dhe me thonë, jem, këm pas, mi janë njësë dhe këtu naltë me vendos dishka, mirë po, i këm vendos veshë ta bitcoinat, kryptovaluta me mujtë me bon pak. Ade, më kur gjonë tjetër s'kom po këtu. E këm po sa ma thjesht njerë, ade. E këm po kompiterin tem upgrade, jene to e po, kompiterin tem e këm po upgrade, e këm në req pak. E në to e po, e kom vendos një karrig, e kom po kompiterin më shpejt. Se ju e dinit gjithë se kompiterin jem atëherë ka qenë shumë i nga dolëshëm. Dhe me thonë nuk e di sa e ka pos, dhe me thonë shpejtësin e ka pos shumë dëpt atin. Ma më shpejt hecke traktori se ky që u dheske atin. Edhe pe hopu mas pari kofën, na për me mujt me bo pare, dhe sa të vinat atyrit. Dhe me thonë ka dhe shumë sen e tjera këto, pëse po të kanor do fatura mi pagu. Ok, 1399, wow, ok. Tani, mujna me shku, edhe që kje kard e re, shipe, real estate. Që kje kard update i tashëm, dhe me thonë para 3-4 dite. Se që aja me fmi, aja ka qenë ma herët. Mirë po që tonë kena me prejk ma vonë. Ta këshurë mi nëjë skin case. Një 500 shë mësë mujna me gjithë, hajde që tonë. O, 800 euro nga ka qëllu. 500 euro ishti nga 800 nga qëllaj, hajde edhe njo. Ajde që të poshtë. O, oh, 350, okej okay. Ajde edhe një të fundit edhe jo mo. E qëtu. O, oh, 720 euro, mirë. Dhe me thonë shqipa jem apet në fitim. Që qenë to e po i kam apet 20.000 euro. Dhe me thonë apet jem fitim. Qkojnë atë e bitcoinat edhe me këshur këtu. Okej okay. Mu i me shit bitcoina. Dhe me thonë 4.000 i kum shit. Mirë po nuk kum vendos shumë. Që me thonë shqipa, nuk kum vendos shumë dhe me thonë kësi. Ja u rritëm edhe qmimët. Ja u rritëm qmimët këtyne kompjuterave. Dhe shpak, që ty në s'po mui. Mi ja u rritë sepse vetëm i e nullë ata në kompjuter. Edhe që ka ordhë update i ri onsh, sepse mujna mi ja u bo që të nalt auto approve. Auto approve i vjen vetë dhe me thonë ju lejohet me nejt alon kompjuter. Për shemë s'kom nevoj ju në mi ja u bo accept. Vetë ju pranohet, aden. Mirë. Dhe me thonë shipe që kjo onsh që kaqë. Më shpak më burë, apo më dohët mu, as ka shumë dritë. Qa thonë një shqipet e mija me përësit një dritë të ullonë të tash. Hajde shqipet me përësit një dritë se pasha zotin nuk jem të mujt me po mirë. Nuk përsha, nuk pas në arru lompa me ble. Shkona të lompat, ta plejna një qësi. Një qësi, një qësi. Edhe një qësi, dy qësi. Mirë, ta shumë i tash sa kushtën krejt. 2400, 2500 zje, okej, okay, mirë. Dhe me thonë, tash na duhet me prej desat na vinë ato, dhe mi vendose shumë, nuk po doko shumë dritë këtu brenda. Për në malë, adin, gaming, shipe, kush është gamer e preferën ma shumë irësir mu kona, dhe mirë po, këtu ko vi njerës të edhe për tjera sene, për shumë për me lujtë kësi e shumë sene tjera. Ua Trump, ua Trump, apo të shkëshirat, Minecraft po lunë, kjo Zelda po lunë. Ok, mi pas ka afru kje vojë zaparët, falen dirit. Ta është na e prejsum, desa të vjen, on është mirë, që ku përna bjen shqipe, me deve. On është mirë shqipe na me shku edhe qëtu, mas 6 minutave, edhe që kje ka ardhë update i ri, mas 6 minutave, do vina qëtu, edhe do ven bast. Kjo është si lojit, që me thonë, bastore, ade, me vu bast. Cili nga këta kuajt, fitan, a fitan i ziu, i portokalti apo i kafti, i gjallë për ti i kuqi edhe i purple, vjollës. Dhe me thonë na kena me vunë pare, të njoni piktune që qëllon. Munët me, mujna me vendosë edhe të dy kuaj, mirë po fitojna ma pak. Kështu që mas 6 minutave do vina këtu, okej? Okay? Dhe me thonë na 6 minuta do shkojna këtu brenda me këshyrë mës kanë dhonë, mës kanë prunë edhe këtu nëj... Nëj update 3, mës kanë prunë edhe këtu brenda. Për ju që nuk e dini që ako këtu brenda, është ma mirë, mës me ditë, si për shemull tash që është Ramazan. Qa është Ramazan atë e këtu të me thonë. Nese, onë shqipe këtu që mujnë mërë njerëzit.
Ti ti kse i ka që. Do më thon se pas ka bën ai update këtu që shpeshëu ne. Nuk ka ndaj update. Qua vllon shtëpi se Ramazan vllaçko. Qun shtëpi. Unë s'erdha me ne, erdha vesh me lyp djalin tem se ka ik pi shtëpis, sun pe joint, më thon çtu? Majmun ku është? Sun pe joint djalin tem. Sun pe joint djalin tem, mos ka institut me lyp bigj as i poker, bigjoz. M'falni zotëri, mos rri këtu si bodyguard. Më sot djali jam qito? Ja, unë e sem për me lujt. Sem për me lujt për fatë kja që unë e jam një djali që flasim mas Ramazon. Apo të shitën t'ju vlaq. Kjo ma bëdall koka se krejt këto. Kjo edhe. Okej. Dollëm për jasht. Edhe qkojnë atasht do me thonë të lokalin a e pëshina të bon pare. Ti marrë mas pare që ata lompat. Okej, që ku pëtë do me i kësha fut. Që ta që pëtën me i kështë janë personat që po ikin pa pagu. Tash i morëm që të lompat. I morëm që të lompat. Edhe dal ka dole ja vendusën brenda. Se kogja erësir për me po. Edhe pastaj do e hopëm që aton real estate. Që i bjen kina me hop një kafe offer internet kafes. Cilën kina me hop tash e kalzaj. Kine me po shqipe cilën kina me hop, okej? Okay? Tash kine me po. Dhe me thonë njonën për që ty. Ose që tonë që tu, ose që tonë që tu. Aja e tu e po. Dhe me thonë besej se që tonë që tu kena me zhdu këto. Pse? Se që ketë që tu kërkush nuk po vjen më me punu. Qonsh kjo, është supermarket, pemperimin, normal, okej. Okay. Adin, tash na i vendosëm shta dritat. On shmir një me vendosë, shpak një me vendosë që tu. Qështu. Okej, kje po bojnë ka nalta, mirë. Adha është të po bojnë. Tjetër në vendosëm që tu diku. Qështu. Trump ka dalo. Oj, sa pos ka marak me lujt gaming, Trumpi. Trump. Pos ka marak gaming me lujt, ja. Edhe bi gjoz. Kusht ka mësu kështu, ha? Kusht ka mësu? Që Shqipen të e ponë shtu bojnë pak Madrid. Sepse shumë erësirë për në rrishë e bodukët. Ta vendosëm edhe një, kësha thonë që tu. Ose veç pak, ta vendosëm që tu ma pusht. Qështu me nabon pak drit. Qkojnë e shqipa aty ta shumë edhe sa minuta është për qatë kalin. Po kom qep bashkë mjë kalzo juve edhe 2 minuta, okej, okay, mas 2 minuta do vina këtu. Veç pak, ta marru në qëtë armën edhe ta godas në njonin. Si për shemull policin që, jo policin, po... Ta shja u kalzaj se qysh onsh kjo. Okej, okay, ajte ta këshirë mi edhe 2 minuta. Po presim që tu desa të bon 2 minuta. Edhe shkojna pastaj me fjet. Sepse onsh bon von. Shikan e shqipe qaj bon kjo arma këti hajni. Që kjo është hajni, që kjo on hajni, që? Kjo është hajni shqipe. Dhe me thonë hajni në duhet që shtu me gëdit. Kjo është shumë e furt që kjo arma. Këtë armën ma kanë dhonë pasi e këna kry. Dhe me thonë lojen komplet, taj update i vjetër. Majt. Opa, shkena ta shumë i shqipetash sa minuta jenë bo. O, ikni u anonim. Okej, edhe 20 sekunda. Dhe me thënë shqipin atash duhet vesh me me jadhon dikuj votët. Cili me ndënë ju se do fitan. Unë i shqipet konvendohes me jadhon që ti gjelbërtit. Pja jap 500 euro. Jo, pja jap 1000 euro. Ja nisi edhe shqip me roa. O, ja ka nisi shqip me roa. Okej. Unë e adhash gjelë për ti shqipe. Hajt e cili po fitan. I gjelë për ti është i 4 ti për momentin. I 5 ti ka tol i gjelë për ti. I pari është njërë vjollës. I 4 ti është i gjelë për ti. I pari është i zivi. Oh man. Ok, i 3 ti dul. I 3 ti dul i gjelë për ti. I 2 ti është i gjelë për ti. I pari është i kuqi. Shika në posht. I pari është i kuqi. Zët, i kuqi po fitoj ka. Aj, që shtu më shkaj menja mi adhon të kuqit. A, pet duli treti. Aj, pensti duli gjelë për ti. I kuqi. Okej, okay. U ka lodh. A, shumë largëm une. Shumë largëm, kom dhonë shumë. 1000 euro i kom dhonë. Bilet të kisha dhonë ma pak. Okej, okay, u ka dit. Po që shtu më shkaj menja mi adhon të kuqit o vlo. Menuva se i gjelë për ti fitan. I kuqi që ofër ku ka konë. Okej, okay, 4 ti duli gjelë për ti, nuk besoj që mujna mu me bonesen. Ky vesh fitaj që winner, i kuqi ka fitu.
Nëjse, besoj që përvi në nëj herë tjetër. Na të shkojnë atash me fjetë, sepse është bon vonë. Edhe pastaj do vinë apet në punë. Edhe do e hopëm qatë lokalin që e kena ofrë aty, do ju kalëzëj se që është. Nuk është diçka shumë e modhë atin aty, atin me thonë, wow, është e vogël mirë për mujtë në na dhe piqasoj me bon pare atin, dhe me thonë është një objekt aty, ku na kena me bon. Shpaka, alo, ku ka të roshia? Edhe këtu të unë në Shqipo bjen. Edhe mrena në apartment Shqipo bjen, shikone. Edhe mrena në apartment Shqipo bjen, ej, ka po hi nuk e di Shqipo. Okej, okay, shenë të e po, apet është vronësir, kuku, pse mërë burë bashkë sëtë e pëska... Se bashkë sëtë, atë të hojnë atë shka? Dhe me thonë Shqipe, jenë të e po, kjo veni këtu s'ka kur gjonë, jenë të e po. E tash na hinë në kompjuter. Hinë në kompjuter edhe. Kom arru edhe mjë kalëzu qëfar update atjer ka posë këtu. Dhe me thonë Shqipe që ta i ka posë. Me mujtë, me bunë e kompjuterin tem upgrade. Tavullinën e kështu me radhë. Edhe që to jenë dritat LED. Që shë ku më thonë, qëta jenë dritat LED. Që na mujtë na mjë avon qëfar dojmë. Për momentin i këm, ta këshoj e vesh pak qëfar drita. I këm gjyrë vjollës. Tash na mujtë na mjë ndryshu. Edhe ja bojna për shembull për të kaltë. Ta është që se dollum i kena që i për njërë për të kallë. Apo njërë, po, e për të kaltë është me thonë ma e mirë. O është shumë bukur dhe me thonë. Hajde ta shqipe e blejnë atë qaton që atë objektin që aty. Edhe i kena që të real estate. Kja ghost është për me blej që tonë. Unë kalëzën policia kur du vjen të une dhe me thonë inspekcioni. Ade? E une që se e blej i bjen që unë kalëzën para një dite që kom e orë nisë, edhe në përshemull i fshej bitcoin atë atin. Kjetë dy tonë është fake review që i bjen me morë review, dhe me thonë përshkrimet njerëzve për lokalin false, dhe me thonë njerëz e kam përshkru lokalin që është super i mirë në realitet nuk unë i kjetë, që une e kum, i kum blej atin këta njerëz, që me thonë. Edhe kja tjetra është e kum blej këtë tjetrën, kja tjetra është auto approve, dhe me thonë vetë mi au zgjot këty në me net kompjuter. Na shi përshkojnë ata është real estate. Edhe jeto e po. Po më thot, apo dënë me hop një kabin të kafës. Dhe me thonë 2000 euro kushton. Unë po thot mu i pi kompjuterit me menaxhu. Dhe me thonë e kena blejt, që shpesha. Edhe në qësë dollum jashtë. Falenderit për parat. Ka është, që se dollum jashtë, jeto e po shipe. Që që tu është aja kafja, jenë të e po. Mirë po nuk e kam i din pse është koha keqe. Qëkojmë t'ja fusëm apet gjumë. Sepse shipe sëte për s'ka bo zote, vesh me fjetë o vlo. Ajde, o smuj me fjetë. Duhet për thot mas 5 ore me orë me fjetë, sepse je shumë erët. Aden, o është ora për shemo erët, nuk mund është me flejnë për thot. Oke, dhe me thonë që kjo është veni shipe. Që përshkru në të taulonte. E që tu brenda shqipe është që aje kofja si kabin, ku njerëzit kanë morë këtu, kanë me pi kofje, besej dhe kanë me lutë në kompjuter. Mirë po për momentin është shumë irësirë. Na shqipe duhet me abon të dizojni. Oke, okay, shqipe toj po shqipe, unë re që kua, ma zi iro në shkelëm. Ma zi iro në shkelëm kjo iro, edhe unë re që kua, shqyrë më rëzët. Oke, okay. Dhe me thonë, na mujna piti kompjuteri këtu. Mja bo lightning system. Jene to e po shqipetash i kena vendos dhe drita këtu brenda. Jene to e po. I kena vendos dhe drita. Edhe këtu tani mujna dhe me thonë me shtin kabin. Për me mujt na me mor pare pastaj ekstra dhe piksoj. Mujna mja bo mas pori në gjyren. Qfar në gjyre po dojna këtu brenda më kon. Pja bojna me qëtë pja bojna me të kalter. Onash. Tani po din pja bojna me një gjyrë që shto. Edhe lart pja bojna me të kuqe. Ta shatë që shpëdokët. Pëdokët shumë e bukur. Nuk është e keqe shqipe. Nuk është e keqe. Edhe i blejna edhe që ata kabinat. Dhe me thëmë shpak management mujna me blejnë dhe një menager.
Menaxheri domethën është ai person që mirret me këta njerëzit edhe i shtin brenda i qet jashtë mirret ky këtë me këto. Unë vesh vi marr porat çkaç. Domethën 1000 euro është, edhe po shkon që është gaming cabin, është cabin për lojna, për gaming. Na e blejna, jenë të e poshqip e jenë shfosh kabinat. Shikane, jenë shfosh kabinat. Për momentin e kina veç një kabin këtu. Që se e hopëm këto, dhe me thëmë për momentin s'pas ka njerëz. Edhe besej që mas dikuri vinë edhe këtu njerëzit, edhe rrinë kompjuter. Adin, jenë të e poshqip qëfar. Oh, oh, erdh, ka erdh më këj burri sa shpejt. Se poshqip, okej. Dhe me thëmë mujnë edhe kabinave, mja u bo upgrade. Oh, shikane shipe. Ja kum bon kabinën upgrade. Shikane. Shikane shipe. Shikane shfar ven ja kum bon këtu. Që sa bukur. Sa pare kemi për momentin 30.000. Jene toj po shipu në marë pare edhe pik tyne. Tani mujna edhe me shtim menagerin pun. Ajde menager e arë si kumla. Menager luja bre. Aji, pos ka hije këti. I pos ka shumë hije. Tani shipe tjanismi me ble halo kabina. Shikani shepe, shikani sa kabinat i kon ble. Ta shurja po muj mo me ble. Besoj kreti i kena ble. Qatë shumë pare. Ok, i kena ble kret. Qatë shumë pare kon bon. Sa që veshë shtypa full. Dë me thonë tash na mujna këtu në kabinave. Se cilës mujna mja u shtue, mja u nërejsh për shemol, mja po gaming që shtu. Ka 500 euro është ade. Dë me thonë që se shkojnë ana me këshyr, i bjen se këj personi. Ok, what? Tu pitë sigore këtu? Ej! Interesant këj veni kuka, një kabin ku njerëzit po mujnë këtu me fjet, me hime lujt, bese edhe me hongër ndoshta, edhe u qikëne, tu pitë sigore o vlo të fjet. E në që se shikëm këtë tjetërin, këtë tjetëri e kokë kompiterin e kërë, që në to e po. Se ja këmë po upgrade. A den, mu i këtë mikëshyre dhe këta njerëzit të që... What? Ku ka ullë kjo? Ku ka ullë ajo gruja? Ku ka ullë? Okej, okay. Këtu kërkush së është. Oh, edhe kjo anonimat. Okej, okay, anonim, rej që aty knaqo. Dhe me thonë këshipe kjo është se gaming kabin, ku njerëzit kanë qefë më konë dveta. Për shemëll vinë këtu privat. Se për shemëll këtë kofën tjetër që e komu në këtu, kjo është për me orë njerëzit që kanë qefë zhurëm. Adin, ko muzik, ko gjithë shka. Mirë po këtu, kjo është pak ma qitë, ku njerëzit këtu besojnë vinë me kufje me ndëgjuse, edhe dëgjojnë vesh për veti. Nuk bëjnë shumë zo. Adin, qashtu po mënejnë është si prunë privati këtu për këta njerëzit. Adin, mujnë me bo qa dëjnë këtu, mujnë me fjetë, mujnë... Dhe me thënë tavlonë të edhe piktu në metë para. Që kjo shipe është, që shme po pare biznis që vëtë kjo. Ta shuji sa pare i kumbo 1271 euro. I kumbo vetëm për 2 minuta 3 që në kështu full tash. Dhe me thënë nuk i djetë që a mujna me bo edhe ma vonë. Edhe në para me nëni. Faleminderit, Zoj. Halo ma. Këta të punu këtu. Ishtë pak, është i e këbërlogët kjo farë. Ajo farë machine. Që e kam po është, ku është ajo. E që kja. Kapi. Që është të haja dhe atje të në. Ok, dhe të po shqipë unë e mujë edhe për këtyne me marë pare që apë 336 euro. Dhe me thonë qatë shumë pare po bëjnë sa së po mujë me i gjimaginu. Tja bëjnë upgrade edhe qëtyne tjerve, kompjuterin. Ta shuji sa pare i kom. Mos shkaj si shumë. I kom edhe 15.000 euro. A den? No, është po investaj shqipë. O është mirë shqipë të mija me investu. Që? Dhe me thonë kretve ja kena kry shqipë. Që, kretve ja kena qitë kompletet. Ta shte se cili që shkojna, se cili e ko kompjuterin, njejt, e ko gaming, jenin të e po sa puku shqipe. Ta me thonë, na që shtu kena me bo pare tash, se aqë kompjuterin ma i mirë sa është, aqë ma shumë pare në marum. Wow, 1400 euro i bom, me njerë! Spo muj me pësu, 1400 euro i bom, me njerë, a? Për një kukë, fu... Ua mos femnë se që na. Ua Trump, ua luja Trump e, unë pëshojsh me VR. Që është lujka? Ka rëndë Shqipe është tja motë, rusit, kam ja fut. Spo muj me besu Shqipe, atë shpejt po bojnë këna na pare që tu. Spo muj me imaginu. 2000 euro! Aji, qa po të vykan mërë vla bitcoinat? Wow, e, që tonë që e pëskanë bon, që kjo Shqipe është update i funë, që përqeton që e jo folë a parës. Që
kom ju kalzo, që kjo është update i fundit, s'ko update tjetër njerë. Dhe me thonë, qëtash për qëtash. Mirë po jetoj po sa porët, qyre, 800 euro. Sa pe këthej kryt, po marë pore. Kjo i bjenë se këtu ko pore shumë, o vlo. A din, atë që më ko me bun pore. Vesh pak, që u bun që ati që po ma qëtë me të virdh. Aha. Ja, po s'nallon dirën qëtë. Jo, jo qëtë po. A do është nështë ta me më thonë, nëj sen. A pet pore tash. Jo, tash njerë jo për momentin. Okej. Ta shumë i shqipe të kuj kalli këtu. Mos po mujna me lujt edhe një luj. Edhe 2 minuta, oke, okay, vina mas 2 minuta me lujt edhe një lujt fundit. Qa kuj hajni? A, hajn. Pesh një tikin qëta njerës. Hajn? Që qa i bona? Këtu na muj? O, që qa i bona? Nuk i dje që pëse kjo luj, qa ko me na pru. Ua futja dhe trompet, ua tram pagu i e vëlla borgjin. Pagu ma mësik pa e pagu, që ato pa të rrëm kjo. 2100 euro, okej. Dhe me thonë shqipe nuk i dijet ke loja dhe që ako me pru update. Që kjo ka qenë njoni pi update-ave dhe shumë për përqen, si dhe mësë qëtu, atë shumë që 1000 euro apet, atë shumë pare në ato bompi qëtu, sa që s'pu mëj me imaginu. Dhe me thonë nuk i dijet që kanë me pru halo. Adin, që hojni apet. Hajni në shqipe kjoj komerë të une për me vjell. Që që këti duhet me njëherë me godita. Dhe më smelon Vë bëz bre. Balke e bon. Oke, okay, s'po muj me rrugë. Se ku ka aqë. Kua, qëfar gjyksi poska. S'po muj me rrugë. Gjyksi në forë dhe poska. Ajde shqipe tash. Edhe ka 20 sekunda. Ajde shqipe tash ta menojnë a mirë. Kujna pja vendosëm. Edhe kretve juve pjo thamë, para se me këshyrë dhe me thonë që tu ta shgora. Komentani shpejt, ti që jetu në këshyrë. Komentani shpejt cili menën e që fitan. 3 sekunda i kini ku, hajde. Komentani kret, ta shetë cili po menën e se fitan. 3 sekunda i kini, komentani. Mëse këshyrë një videon. Mëse këshyrë një videon tani me shku replay. Edhe me thonë që këtë komentani para vaktit. Oke, okay, une po thamë që përse kësoj here ko me fitu në gjyra e zez. Kështu që... Dhe me thënë kali i zi, ja dhash 1000 euro. Në qofë se e fitoj që t'gar, i fitoj 5000 euro, shqipe. Shukani tash, ajde i zivi du t'i pari mu konë. Ajde t'lutëm vlo, t'lutëm i zivi i pari. Isat jamëre? Mësh pak, u ka bloku, s'po ma qëtë këtu po, shure, a, që i katërti. O, i treti, a, dhe su po mujve me fitu. I dyti, po që shtu njerë po nisët po pastaj po bjen të poshtë. Shpejt po nisët po tani ma në funë pelen, që shtën ata pelen në takoti. I gjelë për ti i pori. Aja futa unë e porës gjelë për ti. Pse porës nuk fitaj i gjelë për ti? Aja futa porës gjelë për ti të ne. Këshyre tash sa po vrapon i gjelë për ti. E, jenë të ma bu për i notë. E, shic, që që po thëm ty. Pashaz, ku e ka ma cenën, ku e ka ma cenën. I gjelë për ti tash po fitan. Kjo është marëzio në kjo tërpësi. U ka po... O, e si dyti, i dyti. A, i fitaj mu. Fitaj, majmune! Ta shumë i cigarën. Qfar rëndësi, oke. Okay. Dë me thonë që ka qipe këtu u konë. 5.000 euro, ej, 5.700 euro i kena punë. Edhe këtu po bojnë apore shqipe. Kja zoja këtu të shqit shumë e bukur. Mirë shumë. Edhe këtu mujna me marë pi bakshishave që nalojnë. Që ati e shkët. Mirë. Që kjo u konë shqipe fundi kësoj videos. Në qëfë se shqipe të mija ju ka pëlqy që kjo update-i. Edhe po kini qef me pa duri me prit edhe update-in tjetër që kanë me bon. Do shta kanë me hop tjetër shka matë modhe. Ko kena me pos ma shumë pun me bon. Atër ju kisha thonë mytëne me like, komentëni krejt apo kini qef. Mësë arënë që është ma modha me bo subscribe për mësë bu pas të video. David do nëra dhe zotë i rujtë, jo dhash pasoj fatë dëmë të shenë dhe gjithmonit e në mirë po afshim, të shemi shumë shpet të video të rrashevin. Mirë po afshim.